Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ditët e kaluara siç e dim në të gjithë që unë kisha shkuar për të marrë pjesë në gjelsen e Gjermanisë. Për këtë ju kam treguar edhe në xhuman e kaluar që kisha mbajtur fjalimin që kisha mbajtur në Berlin. Edhe gjatë këtij udhëtimi kam parë shumë bekime të Zotit, jo vetëm në gjelsen, por në shumë programe që kishin organizuar antarët e xhamateve të ndryshme. Kemi parë rrugë të reja për parimin e xhamatit, kontakte të reja. Xhamati i Gjermanisë tani i ka për detyrë që ti përdor ato kontakte. Veç kësaj, përveç Gjermanisë, kam shkuar edhe në 2 shtetet e tjera evropiane. Duke shkuar për në Gjermani, vizitova Belgjikën, edhe duke u kthyer Holandën. Edhe pse në këto vende ka qenë qëndrimi ka qenë pak, por kemi parë bekimet e Zotit. Në Belgjik kam qëndruar vetëm një natë. Në mbrëmjen kur kemi mbritur atje, ishte organizuar një mbledhje me ahmedianët, të cilët sapo ishin antarësuar. Ishin afërsisht 70 burra dhe gra. Edhe më ishte dhënë mundësi që të thosha diçka. Disa që ishin afruar xhamatit, pra gjatë kësaj mbledhje, ata që ende nuk kishin antarësuar, edhe ata u antarësuan në xhamat. Unë u tregova në atë mbledhje që Hazret Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam, i cili ka ardhur në ditët e vona, ai ka ardhur për ta vazhduar misionin që ka themeluar profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Revolucionin më të madh që solli profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ishte që njerëzit të cilët ishin si bisha i shndroi në njerëz që kanë rritur nivele të larta të moralit edhe të spiritualitetit.
pra दरिंदगी की हद तक गिर जाते थे। Hakiki insani jo vetëm që ata që ishin si bisha पहचान करवाई, i shndrojnë në njerëz, por उन्हें इंसान और I फिर arsimoi करीब इंसान बनाकर फिर खुदा ताला के shpirtërisht करीब कर दिया edhe i afroi te Zoti और यूं वो edhe i bëri खुदा इंसान ata që और अपने të pasqyronin पैदाइश Zotin, को ना सिर्फ पहचानने लग गए të pasqyronin atributet e बल्कि Zotit. उसके हुसूल के लिए हकीकी कोशिशें शुरू कर दी और मयार हासिल किए। Ja mundsoi lidhjen e fortë ऐसा पुख्ता me ताल्लुक Zotin, उनका कायम हुआ aq fort sa që कि उन्हें दुनिया की हर pastaj चीज për ta हेच नजर आने लगी। çdo gjë e kësaj bote ishte asgjë para Zotit. उनकी दुनिया भी दीन बन गई और यही चीज है जो कुरानी पेशगोई के मुताबिक Pikërisht kjo është हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम sipas profecisë së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që edhe Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam do të vinte उस वक्त edhe do ta bënte të njëjtën punë. पहले मैं उसकी बातें सुनकर समझा था कि अहमदी है, लेकिन उसने उस वक्त तक बाद में पता चला कि बैत नहीं की थी, लेकिन जमात के बहुत करीब था। मेरी बात खत्म होने के बाद Në atë mbledhje kur po tregoja këto gjëra, një njeri गालिबन për të मुराद cilin के दोस्त mendoja और se ishte बड़े Ahmedian, अंदाज में por më vonë mora vesh që ishte jo Ahmedian deri atëherë. आपकी ये Por बात ishte shumë afër xhamatit. हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम Pasi mbarova fjalimin, ai u qua në këmbë. Më kujtohet se ishte maroken, ये काम shumë emocionuar, thoshte se मैं अहद करता हूँ duke dëgjuar fjalët tuaja, अपनी भी इस्लाह करूँगा और इंशाअल्लाह ताला मसीह मौत को मददगार बनकर unë besoj që इस्लाम की हकीकी तालीम që को दुनिया में फैलाकर ata që besuan Mesihun e premtuar alayhi salatu wasalam, करीब लाने वाला बनूंगा। puna e tyre është që ta pastrojnë edhe veten edhe कहने लगा कि njerëzit आज e मैं tjerë. Kështu që edhe unë para jush होने का betohem ऐलान करता हूँ। që do ta pastroj edhe veten, अगर कोई edhe बात पहले थे भी mësimet तो आप që tregoj, mësimet e vërteta Islamit që tregoj Mesihu premtuar, बस do ta कहने लगा कि मेरी बैत përhap, do t'i përhap मसीह मौत me të gjitha mundësitë e mia सुल्तान në botën. Dyshimet, edhe sikur të kisha më parë, और भी उनके साथ duke dëgjuar fjalimin tuaj, उसकी तफसीली रिपोर्ट mu hoqën të gjitha ato dyshimet, तफसीर साहब माजिद साहब edhe ने अल्फाज sot लिखाया हो रही है। më pranoni në xhamatin tuaj. वालों की Kështu që edhe ai, edhe disa të tjerë, cilët ishin afërsisht 8 apo 9 veta, कि जो कुछ भी हमने e aderuan xhamatin. अपनी दुनिया को संवारने Të के gjithë लिए këta që u antarësuan atë ditë ishin shumë të emocionuar. उसकी जरूरत है Edhe ata kishin një synim shumë të fortë हासिल किया है। që kishin vendosur që do ta ndryshonin veten. जो बातें हो रही हैं उनमें जो नए आने वाले हैं उनमें तबलीग का भी बड़ा शौक Edhe atë që kishin përfituar do ta përhapnin edhe gjithandej. चीज़ों से तबलीग शुरू करते हैं और आहिस्ता आहिस्ता Po उन्हें pra, këta që po vinë इस्लाम की आगोश में antarësime të reja që vinë në xhamat, ata kanë një pasion të zjarrt për ta përhapur xhamatin. बड़ी एक Edhe farefisit, antarët e familjarët e tyre pak nga pak po i sjellin në xhamat. हुआ इसके लिए Me bekimin e Zotit, यहाँ ये भी जिक्र कर दूं कि गुज़श्ता जुमे से 3 दिन के लिए shikoj, बेल्जियम shoh में që जलसा सालाना kanë जिसका मैं जिक्र नहीं कर सका था गुज़श्ता një patos të skajshëm अल्लाह për ताला के फजल से për të sjellë një revolucion. जमात अहमदिया बेल्जियम भी अब बैतों और राबतों और Edhe një gjë që पहुंचाने में gjuman e kaluar nuk kisha treguar, që para disa ditësh Belgjika अल्लाह ताला ka festuar, ka organizuar gjelsë salanën e saj. एक हवा चली हुई है Alhamdulillah, xhamati i Belgjikës po përparon shpejt. Në të vërtetë, Zoti është ai që hap rrugët. हकीकी Në të gjithë botën sikur po fryn një fllad ताला खोल रहा है për xhamatin. फायदा उठाएं और नए आने वालों को संभालें Ne
falëndërimi I vërtet që mund t'ja bëjmë Zotit mund të bëhet vetëm në këtë mënyrë që rrugët që po na tregon ai ti përdorim ato edhe ti kushtojmë rëndësi. Edhe si që tregova, duke u kthyer, kam qëndruar edhe në Holland. Sot po fillon Gjelsa Salana e tyre. Allahu I ndihmoft antarët e xhamatit atje dhe bekoft Gjelsen e tyre. Edhe ata të marrin bekimet e lutjeve të Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam. बहुत ज़्यादा तरक्की करने वाले बने वहाँ इस्लाम के खिलाफ क्योंकि अक्सर edhe ata të përparojnë në tabligh, pra në përhapjen e xhamatit dhe në tarbiyat, pra në reformimin e vetvetes. और कोशिश भी करनी चाहिए Në Holland shpesh njerëz të ndryshëm और जमात ngrihen kundër Islamit, kundër fesë islame. इस्लाम की खूबसूरत तालीम Edhe kështu që antarët e xhamatit, पहुंचाने के बारे में सोचना madje gjithë xhamati I Hollandës duhet të jetë I angazhuar që të përhap mësimet e vërteta të fesë islame në gjithë shtetin holandez. और जमात के करीब आए हूं उनसे Gjatë qëndrimit tim एक दो kam takuar disa arab करीब थे të cilët ishin antarësuar në xhamat. मैंने कहा अल्लाह ताला ने एक Një njeri pra arab I cili ishte afër xhamatit edhe ai u antarësua इनके दिलों atë में ditë. अजीब तस्कीन के समान पैदा फरमा रहा है और अहमदियत की सच्चाई Si që tregova se Zoti është ai që ka filluar që po हमारा भी फर्ज mundson një qetësi të veçantë në zemrat e njerëzve ndaj xhamatit musliman Ahmedia. Detyra jonë është मुकम्मल कोशिश करें që ti mbledhim bekimet e Zotit. ज़्यादा से ज़्यादा हकीकी इस्लाम के करीब आए ये नए लोग जो आ रहे हैं Ti përhapim mësimet e xhamatit me të gjitha mundësitë tona. Këta njerëz që po vinë, pra që po antarësohen, unë nuk kam fjalë që t'ju tregoj për emocionet e tyre, për patosin e tyre. और उसके फजल के दरवाजे इस तरह Vetëm खुल रहे हैं mund të them që कि मुख्तसर क़याम gjithande po fryn një fladë अल्लाह ताला के फजलों के नज़ारे për xhamatin, नजर आते हैं edhe gjithande kudo नए शामिल होने वाले जज्बे और जोश से që shikojmë, मुस्लिमों po के साथ shohim bekimet e Zotit. आगे पहुंचाने का ऐलान करते हैं Vinë njerëz të rinj, antarë të rinj, të cilët jo vetëm që antarësohen në xhamat, por po betohen për hapjen e mesazhit të Mesihut premtuar. और बैठे-बैठे एक अजीब कैफियत उनकी तारीफ हो जाती है और एक नए जज्बे और जोश से वहाँ उठ के जाते हैं Disa herë ky revolucion shihet në njerëz, अल्लाह ताला की तरफ से lind ky revolucion brenda qastesh. सलाम की Vinë, ईद और नुसरत का एक नज़ारा takojnë, edhe papritmas ata emocionohen edhe kthehen me një patos të veçantë për të sjellë një revolucion. यानी मैं तेरी Me मदद bekimin e Zotit, ऐसे लोगों के जरिए करूंगा जिनको kjo me siguri është हम një आसमान से वही करेंगे një shenjë shumë e madhe हकीकत यही है që ndihma e Zotit është me Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam, खुदा ताला ने sepse Zoti I kishte thënë në një shpallje जोश që पैदा yansuru ka rijalun nuhi ilaihim minas sama. उनका जमात Do me thënë, से राब्ता हुआ unë और अहमदियत और हकीकी इस्लाम do की t'i shpall njerëzit खूबसूरत तालीम ने që ata të vinë e të ndihmojnë ty. अब मौलवी चाहे Edhe është e vërtet जितना भी जोर që लगाए shumica prej tyre इन दिलों को janë ata पाक करके माइल कर रहा है të cilët janë frymzuar nga Zoti. लालचों और खौफों से डरकर Ata morën vesh për xhamatin अल्लाह ताला की nga तरफ një से दी गई सदाकत और nga një ईमान mjet मजबूती को छोड़ने वाले ose rastësisht और कमजोरी दिखाने वाले नहीं हो सकते edhe pastaj ju afruan xhamatit aq fort, aq shumë saqë एक रिपोर्ट tani hoxhallarët edhe sikur të përpiqen me të gjitha fuqitë e tyre, कैमरून की तो ata वहाँ nuk कहते हैं, mund të kthehen वो pas इंचार्ज जो नाइजीरिया का स्पोर्ट है काम कि ata nuk mund të largohen dot nga xhamati.
अब फ्रेंच बोलने वाले इलाकों में भी बड़ी तेजी से जमात तरक्की कर रही ditët e है, kaluara po shiha një raport जिसकी वजह से në जमातें Kamerun मुखालिफ मुकामी मौलवी जो हैं और बाज़ दफ़ा वहाँ पाकिस्तानी Gjamati i Nigerisë e mbulon pra shtetin Kamerun. बढ़ रही है। चुनांचे Misionari देखते हैं कि i पाकिस्तानी atij vendi shkruan që edhe Kamerun Gjamati po përparon मिलके me shpejtësi ये जो गुज़श्ता 29 मई गुजरी है kundërshtarët e Gjamatit, मामफे के të cilët मस्जिद बैतुल खुदा में आए shpesh janë hoxhallar, edhe जमात के खिलाफ të cilët që vinë जुबानदराजी sidomos nga Pakistani në grupe. जमात को रुलाने की कोशिश भी की जो चंद बैठे Ata इस पर अहबाब ने उन्हें कहा shoqërohen me hoxhallarët vendas, नमाज पढ़ने आए हो तो पढ़ो, edhe me 29 majit, pra të muajit maj të kaluar, जिस पर ये लोग वहाँ से चले गए। ata erdhen लेकिन यहाँ से në xhamin e Gjamatit हमारी एक edhe दूसरी मस्जिद है, kanë mbajtur një mbledhje जिसका हिस्सा dhe हुआ है, e kanë përbuzur Gjamatin dhe वहाँ पहुँचे। kanë sharë mesionin e premtuar alayhi salatu wassalam. उस वक्त वहाँ की जमात जो थी करीबी जमात Ndërkohë में antarët e Gjamatit me njëherë पर यौम खिलाफत का जलसा ngritën हो रहा था, dhe thanë se nëse doni, उसमें शामिल होने के nëse लिए dëshironi ta falni namazin, mund të falni. चंद एक लोग वहाँ बैठे थे, Këto gjëra që po bëni këtu, पास गए और ne nuk do t'i lejojmë. डराया धमकाया, लेकिन उन्होंने Pastaj ata u quan edhe shkuan उनकी në बातें një नहीं सुनी। në një tjetër xhami po të Gjamatit, हाँ हम तुम्हारे साथ हैं, लेकिन ku बहरहाल क्योंकि वो po mbahe një mbledhje nga Gjamati, उसकी pra वजह ata से hyrën कर नहीं सके। hyrën në mbledhje मैंने जिक्र किया इस्ता हुआ edhe है, वहाँ से कुरान करीम और लिटरेचर उठाया, u përpoqen që ti që orientojnë बाहर pjesëmarrësit बोर्ड लगा हुआ था, e mbledhjes. उसको भी तोड़ के साथ ही ले गए अपने। लेकिन बहरहाल जब हमारे लोग वापस आए जमात के, तो फिर मुकाम से रब्ता Po të ishin vetëm pakistanezë, pra po ata do të bënin shumë gjëra, उनको काफी por me që ishin edhe hoxhallar vendas, साथ पैदा करने वाले हैं और दहशतगर्द ata nuk हैं और arritën उनके खिलाफ të realizonin dëshirat e tyre. लेकिन बहरहाल अफसरान से रब्ते थे, बल्कि वहाँ के Megjithatë, एक morën përkthimet e Kuranit që kishim në xhami dhe literaturë të tjerë, edhe duke shkuar edhe hoqën tabelën e emrit të xhamatit nga xhamia edhe e morën me vete. जब जमात का इफ्ताह हुआ तो उनको बुलाया हुआ था, वो आए Megjithatë, हुए थे। तो बहरहाल जब मामला उन तक पहुंचा, antarët e xhamatit më vonë चले गए हैं, kontaktuan आइंदा ये आए me मुझे इत्तला करना, autoritar मुकदमा दर्ज të करूंगा policisë, और गिरफ्तार करूंगा। तो ये edhe लोग pse तो अपनी hoxhallarët कोशिश जगह करने की कोशिश i kishin helmuar edhe pra ऐसी हवा चलाई है, autoritarët të हम policisë, बैतें कर रहा है, por करवा रहा है, वहाँ दूसरों के दिलों में bekimin e Zotit, जो शामिल नहीं हुए, oficeri गर्मी भी पैदा कर रहा है। që oficerin që kontaktoi ये लोग xhamati जिनको कहा जाता है कि अफ्रीका में रहने वाले हैं, i cili ishte kryetar, रास्ता नहीं, ishte drejtor i अल्लाह ताला ने një organi policor. वो अपने ईमान में मजबूत हैं, Ai e kuptoi çështjen नाम निहाद edhe उलमा के भरे में आने वाले हैं, premtoi xhamatin që nëse vinë ata ईमान से edhe një herë फेरना përsëri, शैतान का काम है। ata të lajmërojnë oficerin edhe उसने कहा था ai patjetër do të marrë masat kundër tyre. कि तेरे खालिस बंदे ही Pra हैं, Zoti ka मेरे काबू में नहीं आएंगे, बाकी ka मैं nisur një हर fllad रास्ते से që edhe jo ahmedianët, alhamdulillah, जो इन बरवाने Zoti वालों का काम है, e fut në zemrat e tyre लेकिन जिन që लोगों të का ndihmojnë xhamatin. अल्लाह ताला से खालिस ताल्लुक पैदा हो चुका है, जिन लोगों को रास्ते दिखाई Duke parë këto gjëra, antar që njerëz që sapo që po antarsohen, वो इंशाल्लाह ata forcojnë edhe më shumë. और यही इजहार Edhe है कि हम duke parë qëndrimin e hoxhallarëve ose të kundërshtarëve, वाक़यात पेश करता हूं ata shikojnë se कि अल्लाह ताला kush po vepron बाज़ sipas shejtanit
siç shejtani kishte ka thënë në Kur'an ose Zoti ka treguar fjalë premtimin e shejtanit që bën ai. Pra shejtani thot se ai do të trilloj, ai do të përpiqet me të gjitha mundësitë që t'i devijojë njerëzit nga rrugët më të ndryshme. Edhe hoxhallarët janë duke përpjekur rrugët më të ndryshme, ndërsa antarët e xhamatit, siç thot Zoti, që shejtani nuk mund t'i devijojë robërit e tij, antarët e xhamatit në vend që të devijohen nga mjetet e hoxhallarëve, përforcojnë edhe më shumë. Do t'i tregoj disa ngjarje se si Zoti udhëzon disa njerëz me rrugë shumë të çuditshme. Nga Kirgizstani, Arthur sahibi, i cili e ka pranuar xhamatin në muajin e Ramazanit të kaluar, më përpara ishte antar i një grupi fetar. Ai tregon që mësuesit e tij i kishin mësuar një lutje për të shpëtuar nga mëkatet dhe për të ecur në rrugën e drejtë. Lutjen e kisha mësuar që një vit, por kur nuk e kisha bërë atë. Vetëm para 4-5 ditësh fillova të bëja atë lutje, që o Zoti im, me mëshirën tënde më trego rrugën e drejtë. Vetëm pas 4-5 ditësh pash në ëndër që gjendem në majën e një mali, nga ku shihe maja të tjerat më të larta. Unë nga një maj hidhem dhe arri në majën tjetër. Ndërkohë shfaqen 2 majmun, njëri prej tyre më kapi nga e majta dhe tjetri po vinte drejt meje. Ndërkohë vjen një njeri në formë hynie, i cili me gjithë forcën e tij e largoi majmunin dhe unë më shpëtoi. Pastaj jam zgjuar, isha shumë i çuditur se çfarë ëndre ishte kjo. Vetëm pak ditë pas kësaj u njoha me xhamatin musliman Ahmedia, pasi kam lexuar disa libra të tij me bekimin e Zotit u ntarsua në xhamat. Më vonë kuptova ëndrën që sipas një hadithi të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ata hoxhallar që janë të devijuar u përngjajnë majmunëve dhe xhamati Ahmedia më ka shpëtuar nga ata. Një njeri tjetër që është nga Indonezi me emrin Vivel Sahib, edhe ai ka disa vite që aderoi xhamatin. Ai thot, njëherë usmura ushtrova në spitalin ushtrak dhe isha pa ndjenja. Me njëherë pasi e mora veten, pash një keshf, pra një vizion shpirtëror në tavan kishte një ekran shumë të madh televizori, ose vetë tavani ishte një ekran. Së pari në arabisht ishte shkruar shahadeti ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Pastaj pash disa ajete të Kuranit si dhe hadithe dhe në fund vazhdimisht më shfaqen fjalët mos vdes para se të pranosh islamin. Ende nuk ka ardhur kiameti. Pastaj ishte shkruar jeta e njeriut është si një libër i cili do të hapet me lidhjen e tij dhe me lindjen e tij dhe do të mbyllet me vdekjen e tij. Dhe ai libër do të hapet përsëri në një kohë tjetër. Një fjali që i u shfaq indonezianit e shqetësoi jashtëmase, e cila ishte mos vdes para se ta pranosh islamin. Ai ishte i çuditur se ai ishte musliman. Atëherë pse i ishte treguar ajo? Pasi u shërua, ai lexoi shumë libra të fesë. Lexoi hadithin ku Hazrat Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam paralajmëron për 73 sekte dhe thot vetëm një xhamat do të jetë i shpëtuar edhe të tjerët jo. Pas kësaj ai nisi kërkimin e atij grupi që u quajt xhamati dhe ndjekësit e profetit. Kur ai takonte ndonjë dietar, patjetër e pyeste për të. Gjithmonë përgjigjja e tyre ishte se vetë ata janë xhamati dhe ndjekësit e profetit. Por indoneziani nuk e pranonte sepse zemra e tij nuk e lejonte. Ai thotë se ka kërkuar vite me radhë për këtë, por nuk u qetësua. Derisa shkoi edhe në haxh në Mekë, edhe atje nuk gjeti ndonjë grup për të cilin ai mund të thoshte se të ishte xhamati dhe ndjekësit e profetit. Në vitin 1998 ky indonezian që ishte kolonel u pensionua, pastaj një ahmedian i ka treguar për të qenë një xhamat duhet të ketë një udhëheqës.
गैर-अहमदी I cili të jetë domethënë ai udhëheqës, jo vetëm të jetë udhëheqës, por të jetë një për të gjithë xhamatin ndërkombëtar. Dhe ndjekësit e tij të jenë plotësisht të bindur ndaj tij. Gjithashtu ai ka treguar që një xhamat i tillë sot në botë ekziston vetëm në formën e xhamatit musliman Ahmedia, i cili është themeluar nga një njeri që deklaroi se është Imam Mehdi. Atëherë koloneli tha se sipas dietarëve themeluesi i këtij xhamati ka krijuar çrregullime në fe. Pra dietarët, hoxhallarët që thonë për themeluesin e xhamatit musliman Ahmedia. Ahmediani ja tregoi të vërtetën me fakte dhe provoi që Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam ishte i vetmi njeri që deklaroi se është Imam Mehdi. Pra në kohën tonë, duke lexuar libra të tjerë të xhamatit, ai e njohu më mirë xhamatin dhe më në fund e përqafoi atë. Pastaj, pas antarësimit, ai është bërë shumë aktiv në përhapjen e mesazhit të xhamatit. Ai ka kaq shumë dëshirë për të përhapur xhamatin që misionari ynë thotë se duket sikur gjithnjë është i dhënë pas përhapjes së xhamatit. Madje në disa zona ai e ka mbjell xhamatin. Në një tjetër rast që tregon amiri i xhamatit të Gambis, në veri është një fshat me emrin Sarai Mahmud. Atje kemi xhamin ton ku ahmedianët dhe jo ahmedianët falen bashk. Para 2 muajsh edhe jo ahmedianët kanë ndërtuar një xhami të tyre. Një jo ahmedian i cili më përpara vinte në xhamin ton vendosi të shkonte në xhamin e sapo ndërtuar dhe të falte xhuman atje. Ditën e xumas, pas namazit të sabahut, ai kishte shkuar për të prerë dru në pyll dhe pasi u kthye në shtëpi, u shtri pak kohë para se të shkonte për faljen e xumas. Në ëndër pa se ai po shkonte në xhamin e sapo ndërtuar nga jo ahmedianët për të falur xuman. Dhe atij i thanë se xhamin që lën pas, ajo ka më shumë vlerë në sy të Zotit. Pra pasi u zgjua, ai në vend të shkonte në xhamin e jo ahmedianëve, vendosi të shkonte në xhamin e xhamatit dhe u tregoi antarëve të xhamatit ëndrrën e tij dhe e pranoi xhamatin. Tani ai është ahmedian shumë i sinqert. ये साहिब पूछते हैं कि कौन लोग हैं, उनको जवाब मिलता है कि लोग कादियान से हैं और जिस मेहदी ने इस ज़माने में आना था ये उसके साथ हैं. सांबा साहब नहीं जानते कादियान क्या है और कहाँ है. Një ngjarje tjetër po nga Gambia, nga një fshat me emrin Kraftina, një njeri që quhet Samba Jalu Sahib pa një ëndër që disa njerëz të bardhë me veshjen pakistaneze ndodhen në një vend të ngritur. Ai pyet se kush janë ata. Ai merr përgjigjen që ata janë nga Kadiani dhe janë me Imam Mehdiun, që do të vinte në këtë kohë. Për çudi, Samba Sahibi nuk e dinte fare emrin Kadian, se çfarë është edhe ku ndodhet ai. Në ëndër ai gjithashtu pa dielli dhe hëna nga perëndimi po shkonin drejt lindjes. Kështu njerëzit e bardhë po i tregojnë që është një shenjë e ardhes Imam Mehdiut. Kur Samba Sahibi njëherë rastësisht e takoi amirin e xhamatit të Gambis, ai menjëherë pohoi që në ëndër kishte parë pikërisht njerëz të tillë. Ai u njoftua me xhamatin, atëherë ai aty e pranoi dhe bëri bejtin. Para se të pranonte xhamatin, ai edhe bënte shirk, por tani ai falet 5 vakte dhe është shumë i përparuar edhe në çandat, pra në dhënien e kontributeve financiare dhe kalon një jetë të pastër. Një njeri tjetër me emrin Mahmud Ramadan Sahib në Tanzani, njëherë ka ardhur te misionari ynë dhe tha se dua ta përqafoj xhamatin tuaj. Është një ngjarje e hershme
Misionari ynë Mahmud Shah Sahib që u martirizua në Pakistan, në atë kohë ka qenë në Tanzani. Misionari dëshmor e pyeti: a keni marrë ndonjë informacion rreth xhamatit ose keni ardhur pa e ditur xhamatin? Ai u përgjigj: unë kam humbur shumë kohë dhe tani është hera e tretë që jam udhëzuar përmes ëndrrës. Ndaj sot kam vendosur që patjetër do ta bëj bejtin dhe do ta pranoj xhamatin. Ai gjithashtu sa se ai vet i kishte kërkuar Zotit që ta udhëtonte për të ditur se kush janë njerëz të vërtetë. Dhe 3 herë në ëndër ai pa xhamin e xhamatit Ahmadiyya të atij fshati, madje herën e fundit ai pa që po ndodhet në një mal ku kishte vetëm dritë. Shokët e tij që e pengonin nga xhamati janë shumë më poshtë. Prandaj atë ditë ai kishte vendosur ta bënte bejtin, kështu ai e përqafoi xhamatin dhe po atë ditë ka dhënë edhe kontributin financiar dhe tha se ka mbritur aty ku duhet të shkonte. Muhammad Rabi Sahib nga Algjeria tregon: kisha më shumë se një vit që ndiqja kanalin e xhamatit Ahmadiyya që është MTA. Në fillim jam befasuar kur i dëgjova mendimet e xhamatit për vdekjen e Isait, për Dejjalin dhe për Imam Mediun. Kam bërë istihara, pra namazin për të kërkuar udhëzim prej Zotit. Pastaj pash një ëndër që ai po gjende po gjende në një xhami me Mustafa Sabit Sahibin dhe Sherif Sahibin, domethënë drejtuesit e atij misioni në gjuhën arabe. Ata më pyetën se si e njoftuar me Imam Mediun. Unë u tregova përmes namazit istihara. Pastaj ai u bë Ahmedian dhe thot: unë që nga fillimi e prisja Imam Mediun dhe dëshiroja të luftoja duke qenë bashkë me të. Pasi jam bër Ahmedian, më lanë shokët dhe miqt, por nuk shqetësohem për ta. Dëshiroj vetëm pëlqimin e Allahut. Misionari i Zimbabves shkruan: në vendin ton ka pranuar xhamatin një përgjegjës i një grupi të rinj musliman. Para kësaj ai ishte krishter dhe kur do të bëhej antar i një kishe, atëherë prifti i kishte caktuar një ditë për të pagëzuar atë. Atë ditë paprit mas prifti u smur. Ai caktoi një ditë tjetër, por u smur nëna e priftit ditën e pagëzimit. Herën e tretë ra kaq shumë shi që asnjëri nuk arriti të shkonte në kish. Pastaj ai njeri i cili është i ri pa në ëndër që është në një turm e madhe njerëzish ku ka ardhur Hazrat Isa alayhis salam, i cili e thret të riun. I riu përpiqet të shkojë drejt atje, por nuk arriti dot. Ndërkohë zgjohet. Pas kësaj ai e la krishterimin. Para se bëhe Ahmedian, ai prap pa një ëndër, sheh që i gjithë trupi i tij është në ballë dhe dikush e nxori atë nga ajo. Kur ai e pa fotografinë e Mesihut të premtuar alayhis salam, tha menjëherë që ky është ai njeri që e nxori nga ballta. Nga Burkina Faso, misionari ynë shkruan: unë kisha shkuar në një fshat nga Burkina Faso, misionari unë shkruan, thot, unë kisha shkuar në një fshat Kujtinka, nëse e shqiptoj mirë emrin, ku një plak në moshën 65 vjeçare e pranoi xhamatin. Pasi unë tarsua në xhamat, ai tregoi, domethënë ai shkruan vetë: para se të vinit ju, pash një njeri fisnik në ëndër, i cili më thoshte se Hazrat Ademi ka zbritur, pranoje atë. Pas një muaj përsëri e pash në ëndër të njëjtin njeri dhe ma dha të njëjtin mesazh që Hazrat Ademi ka zbritur, pranoje atë. Misionari ynë i tregoi që edhe Mesihun e premtuar Zoti e quajti Adem. Ai ishte shumë i gëzuar për përmbushjen e ëndrës së tij. Pastaj ai bëri mjaft përpjekje dhe gati 100 persona nga fisi i tij solli në xhamatin ton. Një zonjë Hala Sahiba nga Egjipti që shkruan: kam parë Imam Mehdiun dhe xhamatin e tij që po ecnin mbi ujë. Unë kërkova që të vi edhe unë. Ata më thanë se duke u kthyer do të më marrin. Pas kësaj ëndre, unë fillova të studioja për sufizmin. Njerëzit që ndiqnin sufizmin më thoshin se ata i kisha parë në ëndër, por nuk ma donte zemra.
Një ditë në shtëpi po shikoja kanalet e ndryshme dhe rastësisht e pash Emtian në gjuhën arabe. U befasova kur pash një njeri në atë kanal, i cili ishte po ai që kisha parë në ëndër duke ecur mbi ujë dhe ishte mësuar se është Imam Mehdiu. Ajo shkruan se mua më kishte parë si Imam Mehdi. Këta njerëz që shohin kalifet e Mesiut premtuar, Zoti u tregon që është sistemi i kalifatit që është në vazhdimsi pas Hazret Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam. और 2-3 हफ्ते की छुट्टी की और फिर दोबारा जलसा जो यूके का जलसा होना था उसके करीब Nga Protonova të Beninit, misionari ynë shkruan, një grua me emrin Latife kishte filluar të punojë në shtëpinë tonë. Vetëm pas pak ditësh ajo u smur dhe mori leje për 2-3 javë. Pastaj erdhi prap. Në atë kohë do të fillonte Gjelse Salana e Anglisë. Ajo tregoi bashkëshortës së misionarit që 2-3 herë ka parë një ëndër gjatë sëmundjes dhe ajo më ndikoi shumë. Pra ajo thot vetë, thot se gjatë sëmundjes ajo ka bërë shumë lutje duke thënë: O Zot, mi fal gjunahet dhe mua dhe vajzën time na shpëto nga temperatura e lartë, pra kishin temperaturë të lartë që kemi dhe mundsona të vdesim kur të jemi në rrugën e drejtë. Pra këtë lutje ajo bëri vazhdimisht gjatë sëmundjes. Ajo thot, një ditë pash në ëndër që dhoma ime është bërë plot me dritë. Unë gati u friksova dhe ndërkohë mu shfaq një njeri shumë fisnik me qallën të bardhë, i cili po më thërriste drejt vetës. Kjo ishte ëndra. Pas 2-3 ditësh pash të njëjtën gjë në ëndër dhe pash që ai njeri futet në një shtëpi të madhe që është shumë e bardhë dhe atje ai takon njerëz dhe bisedon me të. Atje ishin zezakët, të bardhët dhe njerëzit që u përkisnin racave të ndryshme, të cilët thoshin atë që thoshte ai njeri fisnik. Pra e ndiqnin atë. Pastaj ata flisnin rreth Hazret Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ditën kur kjo grua erdhi dhe ja tregoi bashkëshortes së misionarit ëndrrën e saj, atë ditë në Angli po zhvillohej Gjelse Salana dhe do të bëhej bejti ndërkombëtar. Gruaja e misionarit tha se hajde shkojmë në xhami se do të marrim pjesë në bejtin ndërkombëtar përmes kanalit ton, do të bëjmë bejtin me kalifin ton. Ajo u shoqërua me bashkëshorten e misionarit dhe kur e pa se si po zhvillohej bejti ndërkombëtar përmes kanalit MTA, ajo vazhdimisht i kapte gjurin dhe i thoshte: pikrisht kjo është ajo që kishte parë në ëndër. Jo vetëm kaq. Jo vetëm kaq. Pas bejtit kur unë erdha në katedër, domethënë kalifi thot, kur unë erdha në katedër, ajo tha se ky është ai njeri që kishte parë në ëndër dhe shatorja që ishte ngritur atje ishte e bardhë. Ishin njerëz të racave të ndryshëm. Kështu që ajo u gëzuva nga bejti dhe kur u kthye në shtëpi vazhdimisht këtë tregonte. Misionar sahibi i tregoi që Zoti të paska treguar qartas rrugën e drejtë, ndaj hyrë në xhamatin e Imam Mehdiut. Ajo tha se edhe pse unë i kam përsëritur fjalët e bejtit, por do t'ju jap përgjigje pak më vonë. Pra, ende nuk ishte e gatshme që të futej në xhamat. Në shtëpi u tregoi prindërve gjithë ngjarjen, të cilët u zemëruan dhe thanë se nuk të ka hije të largohesh nga feja jote. Ne nuk të kemi lindur për këtë ditë, e kështu me radhë. Pas disa ditësh, ajo përsëri erdhi e përlotur në shtëpinë e misionarit dhe tha se prap e kishte parë kalifin në ëndër, i cili thoshte të vija drejt Muhamedit sallallahu alaihi wasallam.
Domethënë kalifi i thoshte që të vinte ajo drejt Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Vetëm kështu mund të shpëtosh, thoshte. Prandaj jam shumë e shqetësuar. Edhe tani unë kam vendosur ta pranoj xhamatin, sepse kam kaluar 50 vjet edhe nuk dihet se kur të më vi vdekja. Pra, sepse dhe prindërit e mi nuk do të mund të më shpëtojnë nga ndëshkimi. Pas ndërsimit filloi të paguante edhe kontribut nga paga e saj. Allahu i madhërisëm siç po u tregon njerëzve rrugën e drejtë, ngjarjet e tilla tashmë janë të panumërta dhe nuk mund t'i përmend të gjitha ato. Po ofrohet edhe Gjelsa Salana e Anglisë, inshallah. Disa ngjarje të këtij viti do të dëgjoni edhe gjatë Gjelsës. Do të shikoni edhe shiun e bekimeve të Zotit. Unë kam nisur t'i përmend këto ngjarje edhe gjatë vitit në mënyrë që të lutemi për ata që antarsohen në xhamat. Por edhe për veten të forcohemi edhe ta falenderojmë Zotin e të lavdërojmë atë, sepse ai vetëm nga mëshira e tij njerëzve po u tregon rrugën e drejtë dhe i mundëson dhe edhe ata të forcojnë. Allahu i mundsoft këta ta pranojnë xhamatin me sinqeritet dhe neve edhe atyre t'ua mundsoj paluhatshmërinë dhe ne të përparojmë në besim. Allahu na mundsoft. Pra ata që mundohen që të pengojnë xhamatin duke shkuar në vendet e ndryshme e duke përhapur gënjeshtra rreth Hazrat Mesiut premtuar alayhi salam dhe rreth xhamatit, unë atyre po u them në fjalë të Hazrat Mesiut premtuar alayhi salam. Ai thot në një vend: o ata që janë në gjumë, zgjohuni; o të pakujdesshëm, qohuni. Ka ardhur koha e një revolucioni të madh. Është koha e qarjes e jo e gjumit. Është koha e përgjërimit dhe jo e përbuzjes dhe kundërshtimit. Lutuni që Zoti t'ju jap sy në mënyrë që edhe ju ta shihni errësirën e kësaj kohe ashtu siç është ajo, dhe po ashtu ta shihni edhe dritën që mëshira e Zotit e përgatiti për ta zhdukur errësirën. Qohuni në orët e fundit të natës dhe duke qarë kërkojini Zotit që t'ju udhëzojë. Kot mos bëni lutje për që xhamati i Zotit të asgjësohet e as mos bëni plane për të. Zoti nuk i ndjek synimet tuaja të çorientuara. Ai do t'ju tregojë budallallokun e mendimeve tuaja edhe do të bëhet ndihmësi i robit të vet dhe kur nuk do ta pres pemën që ka mbjell vet. Ai ka njëri midis jush që pret pemën që do t'i sjell frutat? Atëherë si është e mundur që ai që është i urti, i dishmi dhe më i mëshirshmi të mund ta pres pemën së cilës i është afruar koha e bekuar e vjeljes? Allahu i mundsoft që ta kuptojnë këtë mesazh. Kemi disa gjenaze që do t'i fal pas namazit të xumas, por dua të përmend disa gjëra rreth tyre. Gjenazja e parë është Dr. Faruk Ahmed Sahibit, i cili ishte i biri i Sejed Muhiuddin Ahmed Sahibit të Ranchis së Indis. Jetonte në Birmingham. Më 6 korrik ka ndruar jetë. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ne jemi të Zotit dhe te ai do të kthehemi. Në vitin 1958 përfundoi doktoraturën nga Universiteti i Patnas të Indis. Në 68-ën ai erdhi në Angli dhe hyri në Kolegjin Mbretëror të Kirurgjisë. Në West Midland shërbeu si GP, më duket se është një post. Ishte një njeri shumë i thjesht, i sinqert dhe shumë besnik. Kishte shumë pasion në për përhapjen e xhamatit. Shumë familje futi në xhamat. Në xhamat ka shërbyer si sekretar tablik, kryetari i ensarve, pra të mushuarve, dhe amiri i rajonit. Bënte shumë sakrifica financiare. Gjatë kohës kur ka qenë amiri i xhamatit, ai gjeti mundësi të ndërtonte disa xhami. Kishte bërë vasiatin, pra testamentin. Vllai i tij ra dëshmor në ngjarjen e famshme të Lahorit që ndodhi më 28 maj të vitit të kaluar.
Gjithëfisi i tyre është shumë besnik dhe i sinqert. Allahu e ngrit nivelet në xhenet. जो राना हिफाजत अहमद साहब सियालकोट की एहलिया थी Gjenazja e dytë është e Sidika Kutsia Sahibas, e cila एक बेटे राना ishte gruaja e Rana Hifazet Ahmed Sahibit të Sialkotit, pra të Pakistanit. Një djalë i tyre Rana Sibat Ahmed Sahibi është edhe misionar i xhamatit që po shërben në Nezaret Islam Irshat të Pakistanit, pra në zyrën e xhamatit. Më 21 mars, në moshën 57 vjeçare, ajo ka ndruar jetë. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ne jemi të Zotit dhe te ai do kthehemi. Ka qenë mësues në shkollë, në fshatin ku banonte në Pakistan, ishte vetëm një shtëpi ahmediane. Për këtë arsye, ata ishin në një sprov të madhe, por ajo gjithmonë ishte treguar e qëndrueshme dhe e paluhajtshme. Me xhamatin kishte një lidhje të fortë dhe të sinqertë, ishte shumë e devotshme dhe shumë e pastër dhe kishte shumë pasion për ta përhapur xhamatin. Ishte përpikt në kontributet financiare dhe në mbajtjen e ferexhes, kishte bërë dhe vasiat. Gjenazja e tretë është e Shahid Murid Talpurit, të birit të Nur Muhammed Talpurit të Hyderabadit, banonte në jug të Australisë. Me 2 qershor, duke kaluar rrugën para shtëpisë së tij, ndroi jetë. Ishte 38 vjeç. Babai i tij ka qenë edhe amiri i xhamatit të Hyderabadit të Pakistanit, pra për një kohë të gjatë ka qenë amiri i atij vendi. Shahid Muridi kishte studiuar për inxhinierinë elektrike nga Universiteti i Tehranit dhe pastaj punoi pak kohë edhe në Pakistan, më pas u vendos në Australi. Atje punonte si analist të networkimit. Edhe në Pakistan ka qenë kryetar i të rinjve si kaid, pra në xhamat, dhe ka qenë ndër kaidët më të mirë që mori edhe çmimin e flamurit. Në vitin 1992, gjatë ruajtjes së xhamisë së xhamatit, policia kishte arrestuar 22 ahmedian. Njëri nga ata ishte edhe Shahid Muridi. Babai i tij ka qenë avokat i famshëm dhe ka pas ndikim në vend. Kur ai vinte në gjykat për këtë ngjarje, policët zakonisht i lëshonin karrigen dhe ai në vend të ule vet ja jepte ndonjë njeriu të moshuar të xhamatit, pra karrigen. Një herë gjykatësi i tha: "Ty djalin do ta lirojmë me shpërblesë." Ai tha: "Për mua të gjithë 22 veta janë djemtë mi. Nëse doni lirojini të gjithë, përndryshe edhe djalin tim mbajeni brenda." Pra, kjo ishte besimtaria e tij ndaj xhamatit. Pas lirimit të ahmedianëve, 3 nga ata, ai, do thot në fakt djali që ndroi jetë, për 8 vite vazhdimisht i qonte në gjykat dhe i merrte në makinën e vet. Në 99-ën ai kishte shkuar në Australi dhe edhe atje shërbeu në shumë posta të xhamatit. Madje edhe ditën kur ndroi jetë, kishte shkuar me anëtarët e këshillit të xhamive për të parë disa vende. Kur u kthye mu pranë shtëpisë së vet, ndroi jetë në një aksident. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ne jemi të Zotit dhe te ai do kthehemi. Ishte shumë i bindur ndaj kalifatit dhe xhamatit. Pra edhe Shahid Muridi ndroi jetë duke shërbyer xhamatin dhe ky është një nder shumë i madh. Ka qenë shumë i sjellshëm, shumë fetar dhe i sinqert. Fshehu razi ndihmonte nevojtarët, me çdo kënd sille me respekt. Xhamatin e respektonte shumë, sidomos përgjegjësit e xhamatit i respektonte shumë. Kishte bërë edhe vasiat. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet. Përveç gruas, ai ka lënë 3 vajza pas tij. Do t'i fal namazet e të 3 gjenazeve pas namazit të xumas, inshallah. Allahu i mëshiroft të gjithë. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر